Përshëndetje të gjithve, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela, e sot kemi një haul. E di që e doni edhe unë e dua, kështu që po ja u sjell. Ja ku jam prap me një haul të ri. Video të klientit preferuar, apo jo? Kemi këtu mbra pas skenës Clyde-it, që të bëjmë pa buri, nuk bëjmë dot video, ma kërkoni shumë, nuk e kuptoj pse. Okej, me që e të kërkojnë njerëzit, dhe pranojmë. Është edhe Milo, ja po largohet më shumë. Është edhe Milo që është në fazë kështu, po fle, as juar, as vetë s'po kupton. Jam shumë e lumtur, sepse kam bërë video haul për markën Joins. Kemi dy video të tjera, kjo është e treta, edhe më kërkuan të bëjmë, si ta themi, brand ambassador, do me them që të bëj gjithmonë një video për ata, me robat e reja që dalën, me koleksionet e reja, nuk do paguhem për këtë gjë. Po të paktën të kemi robat të reja gjatë gjithkohës, prandaj, po pa të do një rob të sajti që doni të porosis, një ju pëlqen, mund të ma dërgoni muaj të më thoni Angela, digjo, unë do të porosis këta, po nuk jam e sigur të si duket, po është bukur, po është si të fotoja, edhe e porosis unë për ju, të holi ratës, edhe jo të regoj, ha? Kështu që po të jetë mirë, ju themon, mereni, pa frejt. Tani unë nuk kuptova, këto të dërgojnë automatikisht edhe po ti për shembull po jo. Jo, më pyetën, po dua të vazhdoj bashkëpunimin, i thashë, okay, pse jo? Ti më blerë apo mua? Çdo muaj? Por? Kur? Çdo muaj. Nuk është e vërtet, të paktën më dërgojnë këta, pse jo? Kjo shpia ka demoni. Jo, vetë ke fanë që nuk e më dhe derën. Tama, si njeri. Kështu që para se të fillojmë, po nuk jeni bërë subscribe të kjo kanali, bëoni këtu pjesë kanalit, subscribe, abonim, është falas, mos mu bëni me rak fare, nuk dua të paguani asgjë për mua, falas do më shikoni. Të në bëni një follow në Instagram, sepse atje do vinë, si quen, giveaway të reja. Giveaway. Fillojmë direkt me video. I kam nxjerr nga qesja e madhe, po nuk i kam hapur qeskat e vogla. Ju kam thënë gjithmonë që vinë me këto qeska që hapen kështu. Edhe shohim çka ka brenda. Ai mbaj mend këtë bluzkën, se desha ta porosisë edhe te video e kaluar, po ishte sold out. Edhe tani thash, "A sold out nuk është, e marr." Tash një crop top easy i thjesht, ka azja, po më pëlqejnë shumë këto ripat që janë kaq të holla. Shkon me funde, me jeans, me pantallona, me çfarë të doni ju. Edhe me sa shoh ka dy layer, se kuptoni. Mund ta vishni pas sutjena, juve që keni gjoks të vogël se unë, sepse ka cop dopjo brenda, kanë gjithmonë edhe këte, si kret kjore, etiketa, kartela, oh. Edhe unë e ka marrë në një numër që të shofëm po numëri që ka marrë është tamam, numëri small, shpresojmë që numëri small të jeti duhuri, edhe këtë bluzën që ka vequr sot, nga jonë se ka marrë, të një hol tjetër, kjo ja të shofëm si donari edhe në trup. Ja, kjo është bluzka e parë, e zeza, e thjeshta. Kështu është mbrapa. Nuk kruem, që me një bluzë më rastisi të kruem, nuk kruem e shumë e butë. Edhe këto më pëlqejnë jashtë mase shumë. Ku është problemi tani me këtë bluzën? Unë e mora extra small. Shikojeni këtu si marin. Është extra small, e? Okej, unë e pranoj, nuk kam gjokë njërën tjetën, por extra small e të rika që madhe këtu, besoj nuk dueshe. Do me thënë gjithë kjo pjesa të ishte këshu. Po nisë, nuk e kemi problem shumë të madhë. E shikoni që nuk duket asgjë, se është me dopjo copë nga poshtë, kështu që nuk duket asgjë këtu. Çfarë pike na vjen burri? 4. Po për çe? Përse? Trin shumë keq. Trin shumë keq bluza, sa është bluza. Në bandë me keq. Të provoj të tjerat, falem ners. Kalojmë të e dyta të kjo këtu. E hoqa qesën se di që je bezdim. Eshtë kjo. Të dun! Për qare, duke të një kalamash, unë të se ishte trike të amam. Qare, trike për mua shre. Si kalamash, re. Më duke të fustan për i kalamam. Eshtë se elastike, hape do me thënë. Kjo, si copë. E më pëlqevën shumë të ngjyrat, për tani, për në vjeshtë, me një buskuq të kuq, edhe gjinkse, fantastike, edhe atletet bardha, shumë e bukur është. Më të provaj edhe unë. Edhe është edhe medium, e? Nuk e ka marrë small, e ka marrë medium. Medium. Shkoga dhe mua atëherë. Të bëjnë edhe, do të provosh. Po, për zotin do të vetë të provosh. Ja, ja. Mos fol. Shumë elastike, shumë copë butë, nuk shof në i defekt, kështu që të provojmë. Je gati? Je gati? Ta-da! Tatan, kjo më pëlqen shumë. Më kujton ato gocat që shkojnë në kolegë në Amerikë. Ata stilin më kujton. Si më ri? Shumë bukur. Që i ven një notë? 8. Ah, 8, okej. Kështu është edhe mbrapa. Shumë e thjesht, thjesht më pëlqen kjo detaja. Nuk e di pse edhe më duket që në kamera mirë përkë.
Në kujdes më sa pusë është mori. Iga, oke, okay, iga, iga. E treta, po hej qesen që mos ju ja bezdi. Te nuk e mbaj mentën. A, e di qaresh, është një busti zi, është këtu, kupton edhe këto, liden si fjongo këtu larë. A, shumë e bukur, bravo, bravo Angela që e zilë, dhe kjo është shumë e bukur. Duket pak si e te i dukshme këshu të ring lightit pakten, nuk e di si do duket në truk të shofëm, edhe këta medium e ka marë, që në basi janë shumë të ngushta këto, po tani që po i mendoj nuk e di po ishte ide shumë e mirë. Po kjo po më pëlqeu shumë. Ty? Ja. Se? Nuk e kuptoj për te, nuk e... Mirë, ta shofësht të veshë. Tum, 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 ja ku është edhe crop topi i radhës, i zi me këto këtu që e bëjnë veshin shumë cute. Unë mendoj që këto këtu e bëjnë super super cute edhe e shikoni copën e crop topit, është ajo që ka dalë tani në mod, nuk kruhet fare, nuk më kruhet fare shuqyr zotit, se po robat më kruhet nuk i vesh fare, kështu është edhe nga mbrapa, me jinxe si që shikoni për në behar, në det. I ku periudhe e beharit, po kur i porosita, unë këto ishte gusht, ishte mezi gushti që po zjenë të shpirti im, edhe i ka marrë të gjithë për behar. Bravo, Angela, bravo. Klajti, qërë në vend të kjo? 7 e gjysë. Jo, 9. Ja. Unë 9 i ve. Njerës ju qërë i vini kësaj me fjongo, këtu më shkura një bluza me fjongo, ka që pik. Para sa të vazhdoj me të 4-ën, desha të them që kemi edhe ca kode, me japën ca kode për ju, F15 për 15% ullje, do ja u le këtu të shkrojtura edhe të description box, e të description box do keni të gjithë linke, do me thënë, nga roba që ju të regoj unë, do i keni poshtë të gjitha që t'i klikoni e të shikoni. Tani këtu këtë environment, është një këmish e bardhë, por është aji efekti atë lazi, i mendafshit, që mua shumë o pëlqen, që ka dalë shumë në mode, din juve, edhe është kjo këto... Po, duke që ka të efektin e mendafshit. Tani nuk janë tepurosura, i thosh nuk i kam hapur, se desha njerë ti shikoj me ju e pastaj ti hap, pastaj ti laj, ti thaj, ti e kuros, kshu e hapur pak para me një palxinkse. Lej, kjo të pëlqen? Po, e përdorët edhe plakun për saldator, kupton kur... Qërë janë saldator e diveç ti plaku jot? Janë saldatorjat, në dingur ato, në gjithë ato hekrat, edhe i ban me dzidze, kupton me plak. Medium e ka marrë këta, nuk e di pse e ka marrë medium, do i shofëm si do marrë edhe kjo, po në përgjithësi unë në këmishat më pëlqen t'jem pak t'i gjera, edhe lartë që do me thënë, do i kisho marrë pa frikë farët se këshu jam si rëllë, këto loj gjera shë më pëlqen, ta provojmë se këte me zërpoj për... Pasta i ngushtojmë, hargjëm lekë që ti ngushtojmë... Jo, mo, jo, që një palp e gjinkë se vetëm ja bera këte gjë, nuk e ka bera pak. Aaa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 a
të gjitha kështu. Por e lash edhe këta këtu jashtë, të shikoni sa e gjatë është, është e gjatë si këmish. Mundeni ta veni edhe këta pjesën brenda me jeans të gjata më mirë, se tani un kam këto të shkurtra, po që edhe bluza është shumë shumë e bukur. Bluza më pëlqen. Thjesht do aksesoret floriri mendoj un kjo si bluzë. Unë kam lënë shumë të hapur tani, se më ka shumë pëlqen. Po, i varsi me shiponjë. Jo, jo një vajrë se me shqiponjëm, po këshu e hapur, më pëlqen shumë a kjo si bluzë. Edhe me nga të imblidja, t'i beja deri këtu lartë, e shikoni i këshu. Jo këshu postë, këshu lartë. Që më bëjnë? Jam gati. Nëndë. Nëndë. Okej, e pra në. E butkë, të pëlqen e ty t'a veshët. Unë t'a veshë atë? Jore, jo ti. A? Ty që e ke blerë, po them, unë do me them. Që se kam blerë, po e kuptove. Hajë, Milo. Nuk i pëlqen, Milo. Bravo! Ata që... Një këtë me bëjë pyti, po për mu që ka? E, nuk ka për burë atë. Që s'ka për mu? A ti kisha marrë njerë një minishe dhe më the që nuk të pëlqen faskifo, kjo njyra... Mërë, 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 nuk du ma bashkëpunim. Një falë bijame, se si e dim të gjithë këtu të i kjo kanal ju që më ndiqeni. Hollë pa bijame ose qërape, nuk është hollin. Nuk e quaj hollë, nuk futet fare të kategoria për mua. Nuk e mbaj menë qërë ishte kjo. A, ishte fustan! Gjigander e duket kjo, shumë e madhe. Është këshu blug, një këmish gjigande që është fustan, e kuptuat ju. Edhe ka këta copën flanel, këshu quajt edhe në Shqipë. Këta e që është trash, copë trash. Gjitha bijamet i mija i kam të stil. E ka pas edhe gjyshe ime një kështu përme. Kishte gjyshe jote? Po. Që ki, egziston të jojnë s'kur ishte gjyshe jote? Jo, jo, të stil këto në dira. Edhe duket me pika lang groshe janë da pisë fustani. Iiii.
Ti të vitin urë, për të këta vdala liqet. E shumë e bukur, mua më pëlqen shumë. Ty s'të pëlqej vini pak fjallë. Asë në murgë nuk të japin të si pusta. Ore, më duket pak si e madhe, tani do e shumë të veshur, nuk e di. Maksimum, më japim në i tezë, në i gjyshë, në i gjyshë. Jo, do e vesh pra punë, që si gjyshë në dje. Giveaway për gjyshëve. Giveaway për gjyshëve. Jo, ore, po e do një ju ma thoni që ja be juve giveaway. Më pëlereni që thatë kjo, shumë e bukur kjo këshu. Kam një merat që do më rrit pak e madhe. E nuk ka numër, më duket që ishte one size, ose tu numër s'ka. Qop. Si janë? Si gjyshe ime. Da, e shumë i lezejtë që me shpërgju. Shikoni pak detajet. Ka këto pikat, ka edhe vizat. Po, grosha pra. Edhe gjepken. Ose gjela. Eshe trash, ajo flanel që ju thosha. E di kur shikoni ato kinezet klasike që shkojnë të flejnë në darkë. Ta mama shtu. Edhe arin deri këtu. Deri të gjuri fiksarin. Për një natë me një gotë çokoladë ngrotë. Po mos bëni një dietë të me thënë, jo dietë po. Regjim, do kishim edhe atë, tani maksimum një gotë ujë të ngrohtë ose çaj. Tamam si nana jote pra. Ha, çaj vem për bizhame, çaj vem. 6. 6. Nuk pëlqen. Çfarë do të tani me zor? S'm pëlqen. Nuk më pëlqen. Kalojmë te kjo këtu, që nuk e mbaj mend çfarë është fare. Po është small. Bluzë. Pas kam porositur një small. Bluzësh, ti ke shumë të drejtë. Kanat. Është kanatiere thjesht bezh, e dini që kanë dalë shumë në modë këto nude tani, pa. Me to të holla, ripat e holla shumë. Small është, po nuk duket pak e madhe. Jo, mi, okej, okay. Për bukurit zovë. E shikoni ka këtë copën këshu, që është si e thurur, jo, nuk e di si thuet. E thurur. Nuk e di si quet, po... Kam bërë zgjidhje të mira, veç herën e parë më duket. Lerma, po kur ka bën ti o shpirt? A, për shopping jo, jo. Ja, ja, kur më bot? Expert, expert. Ta provojmë? Provoj? Tadan! E shumë Kim Kardashian vibes, si robat që veshë dhe kryon Kim Kardashian, apo jo? Apo që ja ke haberin fare? Kush fash Kim Kardashian? Kush ka ko, ti shikoj këto puhun. Nejse, juve e dini shumë mirë kush është Kim Kardashian, edhe pse e kam porositur medium, mërin më mirë se ajo që ishte extra small, si form, ajo që ishte extra small mërin të madhe. Kjo këtu medium e mërin të mam, shumë e but, shumë e rehatshme, shumë e bukur. Mendoj që mua qame dhe brune më shkojnë shumë këtë ngjyrat. Po presa provimin të antë, thuash? Yes, yes, po, po. Edhe në shpi, edhe jashtë, edhe në dejtë, edhe në gjumë, edhe ku të duash e vesh këta? Pse më duke nga që keq veshët? Me pantalonat zesa besoj do shkoj edhe më shumë, ose me streqe. Ato streqe që janë deri këtu të ciklistave, si i vesh Kim Kardashian, ashtu. Ha? Që? Qa ka jo më shumë sonë? Qa ka? Qoksin? Le. Edhe ata? Asja tjetë. I bure not kësaj ti? Jo. Ha? Gjash i gjyë. A, mo vërtet? E mirë, 7-5 lek. A, mo po pse? E mirë, 7 e gjyës. Jo, po ha, pse ma thuaj? Qa ka që nuk të pëlqen? Po thjesht, i diqka e thjesht, ose diqka normal, i kanë atjera, se tani po e bëjmë se kur ashtë... Ja, dhe mrapa është e bukur. Po, shumë e bukur, dhe dhe kësa unë prapa. Mua më pëlqen këtë kanë atjera dhe thjeshta, preferoj të vesh këtë sësaj gjerat të tjera, kështë që? A, po dhe ne, tuuu! Kalem të një me njërka. Njërka? Me që Kledis në kishte marrë njërka kur i kishte zjedhur aji, do bejme një tjetër që i zjedh ti? Po. Okej. Ose një tjetër që zjedh unë për ty? Do një të tjetërat jenë të gjitha burash? Po, pa ti zjedhë është jetë njërat e mire, njërat e tuja. A, me thejtë vërtetë, nuk është shumë e bukur si njërë kjo? Po, do duhe si Power Ranger. Qërë është kjo? Êshtë kaqë, kaqë. A, thjeshtë e lindë nga ma... Jo, nuk të pëlqenë kjo. Nuk të pëlqenë pse? Jo, shumë... E hapur, eh? Igre. Jam gjelos, une. Po, kur? Kur flej gjumë? Ja, jam gjelos në këtë moment. E mirë, kjo është e bukur tani, e riur tani. Kjo është shumë e bukur, edhe ngjyra. E shikoni që ka këto këtu, anash. Po. Duhet i kalojmë gjitha këto, të këto, nuk e di, do me thëmë një lëmë, shpresoj të janë zira anën unë, shpresoj të kuptoj si do bëjë, se po se kuptova, keq ma beti. Ti do më ndimosh të avesh, mos kime ratë se me ty do e vesh groja? Me mu do e vesh, me këtë në kosh plera, qysh sonë? A, më mjafta një cërë shumë e bukur, prita shofë është të veshur. Ti, asë nuk do e kuptosh. Këte, do e veshur, cërë shumë e bukur, e më shkon. Nuk do e kuptosh. E me sytë falco. E preferuara e Klajdit, jas! Erdi ora të tregojmë të preferuaren e Klajdit not. Klajdi më ndimovi ta lidhëm, shikoj e një punimin që ka bërë këtu. Gjithë këte, falemderit shumë për supportin buri, edhe pse s'të pëlqen bluza. Por, në këta pik duat të cem qas mua s'më pëlqen. Ka shumë pun, diku këtu kam një pik që jam ka dalë djerës, ka qërë që po mundojshim ta lidhnim. Si ngjyra shumë e bukur, si copë e shumë e but, mua më ri pak e madhe që më duke të kisha marë medium. Që e kisha marë? Smull e ka marë.
pak e madhe më ri, mbase duhesh ekstra smollet e pse lidet mbrapa. Kurizi është fantastik, nuk keni merak që ju del diçka këtu, pa merak fare, se te kurizi fillon edhe ashtu. Për në bear, në dark, këte, me një pantalona këshu të zezat të gjera, gato ose barda të gjera dhe me taka, fantastike. Një katër? Tre me që katër. Tre. U, kalem të e para fundit e zez. Aj, dini kush është kjo? E mba një men që më kishtë zjedhur, ti ma kishtë zjedhur, një të bardh të këtil, të holi kaluar. E, mua më pëlqivi shumë ajo e barda si mërinte, e thash pëse mos e marrë edhe të zez. Ishte edhe copa e mirë faktik ishe kësaj si bluze. A ishte edhe kjo këshu si e kuptuat ju nga kjo copa. Edhe ka këtu para, është trash, menga, dërsa këtu mbrapa është hol, e kuptuat. Dhe shikoni të veshur më mirë, që keni par holin e kaluar, e mbani mënë që ishte bardh. Kjo është numër medium. E zhe si të gjitha që veshë. Ja edhe kjo që kam në të bardh, ju thash, e shumë e bukur, e dija që ishte shumë e bukur, pra ndaj e porositat, se më pëlqevi aq shumë e bardha, që thash dhe marrë edhe në të zez, më pëlqen që është këshu tip katror këtu, kjo është copa, i shikoni nga afër më mirë, edhe mbrapa, janë mengët e shikoni shumë të holla, ndërsa pare janë të trasha, e moj kjo gjumë më pëlqen shumë, nuk kam parë shumë bluza që të kenë këta stilin, basë nuk ka rastit që të shofun, nuk e di, për shumë më pëlqen kjo, kjo qarë është, një bluze thjesht, për bluze të thjesht duat ma votosh, njërës djetë është, është, shumë pëlqen, shumë shkon, jekim të tjetra, tuk! Edhe arritëm të fundit! Lodhe? Jo, pëse? Po knaqë mune, po do mbledhë është ti pas taj këtu. Më thuaj një herë që kem mbledhur ti o ditë zi. Hamo një herë! Tur, të vit tur. Ti të vit tur. Tur të të vit. E këtë dhe kameran që të të vit. Unë të të ndihmoj të shdoj gja. Ja, ku shi lavi e në të sot? Ua, kam bërë punët, kam gatuar. E për shqyrë, dy pjata. Dy pjata, ishin tre. Ishin tre pjata? Ishte i gotë dhe ishin dy piru. Se një nuk e bane pisti. I ka numëruar, i ka numëruar. Kalojmë të eradës, që jam shumë excited për këte. Se më që është pustani parë që përmarë nga kjo sajdi, jo. Nise, më duke të një nga... Ku e din ti se qa banë për robat? Ti rrishë do ditë ku këthemi në shpijë, gjë e parë që thua, erdi në i gjatë e po, kontrolot e posta, kla, ka atë në i gjatë, kla. Kla, kontrolot e posta, ka atë në i gjatë për mu, nuk ka. Sa i natë po më vika sot. Tapë këta, ma lejon. Po, unë të lejon. Falem nërë, falem nërë. Ja, kjo është fustani im, e kam zjedhur unë me do qka të mija. Desha një fustan të kuq, që veç një kam tjetër, po është i gjatë, kështu që desha një të shkurtër, e kur pash këte, shumë o pëlqel, kjo them të drejtë në njërës. Ka këto, është kuqe me lulka. Nuk është kuqe e kuqe, e si tipe kuqe e erët, si ti bordo. Me lulka të bardha, këtu posh, fundi, ben këtë drakt, e kuptuat jo këte këshu tuk shumë e bukur, shumë e bukur. Edhe kam e në këte gjata, këshu që është perfekte për vjeshtën, e për në një vend që do shkojmë ta një afer, që ju dhe shikoni në një vlog. Edhe kishte edhe ripin mes, si ta ngushtosh ta besa ta duashtim. Ku do shkojmë në supermarket? Do shkojmë ti... Një vend tjetër. Një herë do shkojmë ne në një vend tjetër, jo në supermarket. Te Kopi, po te Konat. Te Konat s'kemi vajtur do njërë. Te Lidl. Te Lidl nuk shkojmë shpesh ne. A, aty, aaa, bravo, i gjejte për te Lidl e zjodhën këta. Kështu që shkojmë të provojmë të mezer përpres të shopë si marin, ka edhe një zinxhir këtu anash, edhe këte, e imaginoj të kombinuar me Dr. Martens të zeza. Bo. Fantastike. Edhe me barda. Fantastike, të provojmë. Bo. A shkojmë e bukura? Po, arritëm të dhjeta. Tërë tu. Kjo është njërës fustani. Tu, po mërim pak si shtrembët, se e kam bërë pak këshu kuptoni të ripi, që të mëri pak mi shkurëtër, edhe mengët këshu vdes, e copa është... është aman për këtë ko, nuk është e holë, se pretendon nga këto sajdet një që kanë në qmime të lirat jenë shumë të holë, nuk është shumë e holë, është aman. Edhe fundi këtë poshtë është shumë i bukur që është këshu flëtërues. Me këte fustan dhe i bëjë mbyllje, da vish buri tani të dalësh para kamerës. Jo, kam tur. Ha, tajtë ke që ngruaj aty, mos kitur, pa shpirti gruasti. Ja, kishtë të buri gjithë këmë brapa kamerave, që mos me ndoni që ka marrë në e tjetër, për ndaj, të pëlqevi video, u knaqe? Shumë e bukur video, sidomos pëse e kam realizuar unë, e kam shkryt, e kam editu. Po, bravo! Edhe të kam thamë qartë të veshësh. Bravo. Qatë baj, kjo është talent, nuk kam qatë baj tjetër. Po, tani, ne, me talentin në gjëgan të buri tim, po ju lem këtu, e ne, do shikëmi, si gjithon. Te video radhës!